Komunën e Deçanit. Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, 50.66% me 11 ulëse. Lidhja Demokratike e Kosovës, 27.46% me 6 ulëse. Iniciativa Demokracia, 10.90% me 2 ulëse. Lëvizja Vetëvendosje, 5.04% me 1 ulëse. Partia Socialdemokrate, 3.95% me 1 ulëse. Në Gjakovë, AAK 32.35%, 11 ulëse, Lëvizja Vetëvendosje 18.39% me 7 ulëse, Lidhja Demokratike e Kosovës 12.87% me 5 ulëse, Partia Demokratike e Kosovës 15.10%, 5 ulëse, Partia Shqiptare Demokristiane e Kosovës 10.59%, 4 ulëse, Alternativa 3.48%, 1 ulëse, Partia Liberale Egjiptiane 1.69%, 1 ulëse dhe E Vërteta 1.90% me 1 ulëse. Rogovcin e lojmë anash. Gjilan, Lëvizja Vetëvendosje me 38.19%, 13 ulëse, Lidhja Demokratike e Kosovës 29.18%, 10 ulëse, Partia Demokratike e Kosovës 14.46%, 5 ulëse, Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës 6.54% me 2 ulëse, Kosova Demokratik Türk Partisi 2.02%, 1 ulëse, Guxo 2.20%, 1 ulëse, Lëvizja Qytetare Vatra 1.74%, 1 ulëse, Srpska Lista 2.56%, 1 ulëse, Bashkimi për Ndryshim Anamorava 1.73%, 1 ulëse. Në Dragash, Lidhja Demokratike e Kosovës 35.77% me 8 ulëse, Partia Demokratike e Kosovës 27.77%, 6 ulëse, Lëvizja Vetëvendosje 15.47%, 3 ulëse, Jedinstvena Goranska Partija 8.99%, 2 ulëse, Koalicija Vakat 4.08%, 1 ulëse, Socialdemokratska Unija 6% me 1 ulëse. Në Istog, Lidhja Demokratike e Kosovës 50.83% me 14 ulëse, Partia Demokratike e Kosovës 21.10% me 6 ulëse, Lëvizja Vetëvendosje 10.89% me 3 ulëse, Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës 8.75% 2 ulëse, Lulzim Shoshi 2.37% 1 ulëse dhe IRDK 1.77% me 1 ulëse. Në Kaçanik, Partia Demokratike e Kosovës 36.20% me 8 ulëse, Lëvizja Vetëvendosje 30.08% 6 ulëse, Lidhja Demokratike e Kosovës 13.09% me 3 ulëse, Vizioni për zhvillimin e Kaçanikut 12.47% me 3 ulëse, Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës 5% me 1 ulëse. Në Klinë, Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës 47.13% me 13 ulëse, Partia Demokratike e Kosovës 31.04% 9 ulëse, Lidhja Demokratike e Kosovës 14.17% 4 ulëse dhe Lëvizja Vetëvendosje 4.88% 1 ulëse. A bën veç, a është i përkthy atje? A është i përkthy? Në Fushë Kosovë, Lëvizja Vetëvendosje 34.12% me 10 ulëse, Lidhja Demokratike e Kosovës 29.01% me 9 ulëse, Partia Demokratike e Kosovës 19.92% me 6 ulëse, Zëri i Drejtësisë me 2.61% 1 ulëse, Partia Liberale Egjiptiane 4.47% 1 ulëse, Srpska Lista 1.67% 1 ulëse, Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës 1.97% 1 ulëse, Partia Demokratike e Ashkalive të Kosovës 3.10% 1 ulëse dhe Nisma Socialdemokrate 2.18% me 1 ulëse. Në Kamenicë, Lëvizja Vetëvendosje 39.78% 9 ulëse, Partia Socialdemokrate 19.54% 4 ulëse, Lidhja Demokratike e Kosovës 12.61% 3 ulëse, Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës 15.56%, 3 ulëse, Srpska Lista 5.76%, 1 ulëse, Partia Demokratike e Kosovës 6.75%, 1 ulëse. Në Mitrovicën e Jugut, Partia Demokratike e Kosovës me 40.24%, 13 ulëse, Lëvizja Vetëvendosje 22.86%, 7 ulëse, Lidhja Demokratike e Kosovës 12.08%, 4 ulëse, Guxo 12.81%, 4 ulëse, Forca e Diasporës 1.92%, 1 ulëse, AKR 3.57%, 1 ulëse dhe Nisma Socialdemokrate 1.77%, 1 ulëse.